gjyqtari dhe prokurori ideal, po marrim pjesën penale se është edhe gjyqtari civil dhe administrativ, është ai i cili është qorr përball atij që ka përball dhe çdo lloj elementi tjetër dhe jep drejtësi qoftë edhe me koston pamje të parë. Do të thotë jep pafajsi. Pafajësia është tregusi numër 1 i një gjyqtari dhe një prokurori. Nuk është numri fajësive, kjo është gjëja më jo logjike dhe jo më demokratike, jo demokratike që ne kemi. Ne kemi një shkallë pafajësie në nivel vendi 2.15%. E kemi shumë të ulët, a? Është e tmerrshme. Kjo tregon në 100 veta, praktikisht jo më shumë se 2 veta kanë shansin të jenë pafajshë. Po ta përkthem në numra të atyre që janë të paraburgosur, se shumica e atyre të paraburgosur janë jo më shumë se 0.4% pafajshëm radhën e paraburgosur. Kjo ndodh se paragjykohet fajësia apo ndodh sepse na nevojiten statistikat? Dhe të dyja. Shpesh herë duhet statistik, shpesh herë paragjykohet rëndshëm fare pafajësia. Në këtij vendi dhe asnjë vendi në botë nuk i vjen keq nëse një i fajshëm del për jashta, nuk dënohet sepse s'ka provë. Dëmi më i madh që i bëhet një shoqëri është humbja e besimit, ku i pafajshmi humbet besimin te drejtësia dhe dënohet pa drejtë. Okay. Ky është tregusi i vendeve demokratike. Gjermania ka 30-35%